Drejtori i përgjithshëm i Radiotelevizionit Kosovës vizitoi ambientet e Radio Kuksit së bashku me stafin e tij. Gjatë vizitës së tij, drejtori i shkumbin Ahmet Gjeka i tha se do të rrisin bashkëpunimin mes RTK-s dhe RTSH Kuksit. Vi këtu në një radio e cila ka kontribuar shumë për informimin dhe edukimin po ashtu të shumë brezave edhe në Kosovë, për gjithë atë çfarë ka transmetuar sa i përket edhe kulturës dhe traditës shqiptare dhe ka mbajtur në një farë forme gjallë edhe le të themi ndjenjen atë dashurisë. Jemi dakorduar që të vimë dhe ne të shohim se në çfarë kushte punojnë dhe absolutisht që ne të dakordohemi për hapat e tjerë të bashkëpunimit, qoftë programor, qoftë edhe në aspektin teknik. Është një vizitë jo vetëm mes kolegësh, por edhe një vizitë vëllazërore pasi dihen marrëdhëniet e Radio Kuksit, Radio Televizionit Shqiptar me Radio Televizionin në Kosovë, që besojmë që hapat të tillë ndihmojnë mjaft në bashkëpunimin që do kenë dy institucionet mediatike në të ardhmen. Drejtori i Radiotelevizionit Kosovës zhvilloi edhe një takim me kryetarin e bashkisë Albert Halilaj, ku diskutua mbi mënyrat e bashkëpunimit në fushën e artit dhe kulturës si dhe mbështetjen që do japin RTSH Kuksit. Shpresoj që në të ardhmen të nxisim edhe bashkëpunimin dhe me të aktiviteteve kulturore kryesisht që Prishtina me Kuksën, duke që në edhe zona kufitare. Pa shkënaqësin që ose mui me kontribut i shka në bashkëpunim, po një pësisht dhe me nda përvojat ndryshme që më fuqizua dhe transmitu si publik i Kuksit, si radios televizioni. Mbështetja e radio televizionit të Kosovës pritet të konkretizohet në pajisje dhe infrastrukturë për radio dhe RTSH Kuksin.